Nuk e që ke shumë emocion? Po, shumë. Kur ke filluar të këndosh? Prej kur kam qenë 2 vjeç. Kush ta ka zbuluar talentin? Ka thënë që ti këndon mirë? Mami. Ti do këndosh sot? Leona Lewis Run. Më thuaj emrin dhe nga cili qytet vjen që të prezentohemi për publikun? Floriana Recepi, vjen nga Prishtina. Shpresoj shumë të nderosh Prishtinën sot, pa çfat. Faleminderit shumë. Jam Floriana Recepi, vjen nga Prishtina. Nga Prishtina? Po. Wow. Cilën këngë ti do ta këndosh? Leona Lewis Run. Good job. One last time for you, then we really have to go. You've been the only thing that's right in our life. Shumë të madhe publikut, a? Për një interpretim kaq të mirë. Mas barë dhe ftyrën, bravo Prishtina. Keni zë shumë të mirë, shumë tëmbël, shumë veçantë, por pak kujdes me notat poshtë, notat e ulta, do të thëtë. Për ndryshe, bravo. Faleminderit. Floriana, sincerisht, kur fillove, mendova që do jesh një talent normal që si shumë të tjerë që kalojnë këtu në këtë skenë. Por, kur fillove refrenin, sinqerisht më rënqethe si rall kush në këtë skenë. Unë do doja ta dëgjoja përsëri zërin tënd, sepse vërtet ti transmeton një magji. Jap një po dhe poja ime shpresoj që do të bëj punë. Faleminderit. Floriana, mua më pëlqen shumë, do t'jap më njëherë një po. Mirë se vjen. Faleminderit që na bëre të themi po në këtë mënyrë. Po. Faleminderit. Po, po, po. Çfarë mund të thuhet tjetër përveç se një po të madhe? Shumë? Shumë. Ishte hik goja për para kur mora një intervista që me shoqërin tënde. Tani besoj, u shplodhe, u relaksove. Emocionet ende. Ja. Këndu shumë bukur dhe emocionove dhe jurin dhe publik. Faleminderit. Suksese për fazën tjetër zemë, ke bootcampin për para tani edhe turoj rrugë gjatë. Faleminderit. Bravo.
përshëndetje, si quesh? Emrim është Klement Qindjegji, jam nga Elbasani, po vim nga Athina. Jetoj për 15 vjetësh në Athinë, në Greqi. Dhe ke ardhur për audicionet e X Factor? Po, vetëm për X Factor. Unë gjithmonë këto formate kam pasur qef, mora aeroplanin derda. Je i emocionuar, si ndihesh, se është një sfidë tjetër për ty që tani je i ritur edhe... Po. Unë kam thënë që it's now or never, më të njështë qëra fundit, kupton? Jam pak nervos, po I'll give my best, dhe jap maksimumi. Në Greqi punon, studion, me se merësh? Po, punoj si manager në një kompani, po i kam sakrifiku të ashtë vetëm për X Factory. Bravo, shumë mirë. Vjen mirë që ke ardhur këtu edhe do të aprovosh fatin tënd, edhe do jetë një sfidë tjetër e rëndësishme për ty që uroj ta kapërcesh me sukses. Të vaftë mbaj. Përshëndetje, X Factor! Përshëndetje. Çfarë do këndosh për nesër? Hello nga Lionel Richie. Suksese. Faleminderit. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much. I love you. Clement, je shumë skenik dhe din me bo shumë shpejt publikun për vete, po në fakt nuk na solle shumë emocion. Unë për po që t'i jepja sa më shumë ndjenj, duke me nduar për dashur në time, tashi. Për mendimin tim, nuk je sot në atë nivel që ti mund të jesh pjesë asaj bërthame që do të synoj trofeun e këtij edicioni. Më vjen keq, e vlerësoj që ke ardhur, e vlerësoj realisht shumë. Jemi moshatar bashkë, e vlerësoj. Dhe uroj që ti të vazhdosh të këndosh. Për kësaj radhe më vjen keq të jemi drejt për drejt me ty, por nuk mjaftoi, kështu që do të them jo. Okej. Jo. Mund 5%? Është jo. Domethënë përgjigjja ime për përfundimtare është jo. Edhe mund vjen keq, po basta next time, kështu që do të jetë jo. Qofse ti e ke ndar mendjen, të merresh me këtë zanat, ngul këmbë dhe vazhdo puna. Po, atë fillova të bëj. Asnjëherë s'e zhvon. Okej. Nuk mund të fshirë. Në jetë është më mirë të provosh edhe të mbasësh sa mos provosh fare. Po, këtë mendova edhe unë, sepse normalisht në krahasim me gjithë shumë ato gazetarë të tjerë, mund të kem, domethënë më pak vite counter e gjithë se çfarë. Por thashë se thashë ty, ishte nga mundësitë fundit thashë ta provoj. Edhe shumë suksese si menaxher, ti e ke tashmë një profesion të vafshin mbar gjithë projektet e tjera në këtë fushë. Faleminderit, Arkita. It's now or never.